qenë për ty ky Luiza apo jo? Goxha e ngjeshur, ë? Shumë, shumë, shumë ngjeshur dhe ka qenë shumë sfidues, qoftë fizikisht, psikologjikisht, dhe themi ka qenë me ulje ngritje ky vit. Që është shumë normale, mendoj unë, apo jo? Për një sportist po. Është normale, por kur ti ke ca objektiva, mundohesh fort çdo ditë. Pas, do të them kjo është arsyeja pse ne kemi shumë emocione një herësh. Ankthi, le të themi gëzimi, shpeshherë pse jo dhe ndonjëherë e ndjen veten dhe dështuar, por që ndodh në një karrierë. Ne na e përmendësh më se ke tepruar me këtë fjalë, s'të ka lidhje me ty fare. Shumë kanë. Ka lidhje me ty fare, por do ta lëmë aty. Dua ta nisim me lajmin e fundit që na vjen nga Prishtina, ku aty ke thyer një tjetër rekord tëndin, të rrëfim pas më tepër, për këtë rekord në Prishtinë, çfarë ishte kjo garë? Atëherë ishte, siç e dini, kryesisht të gjithë qytetet apo më sa krye qytetet e botës kanë maratonet e tyre tashmë. Kjo është kthyer në një jo në trend, por edhe për të pasur një vëmendje qoftë sportive apo qoftë edhe më tej. Pa një muaj u bë maratoni Prishtinës, që doja le të themi edhe të ishte një garë testuese para maratonës Tiranës, sepse sigurisht që për mua është më rëndësishme maratoni Tiranës, duke qenë që bëhet në vendin tim, edhe unë marr pjesë për të 8-in edicion radhazi, edhe pse pjesën më të madhe ka marr pjesë me gjysmë maraton. Fakt nuk është se mendoja që do të shkoja kaq shpejt le të themi, por doja thjesht ta përshkruaj si distancë, sepse unë nuk është se e bëj shpesh, se maratona ka të kërkon një lloj përgatitje le të themi ndryshe nga tjetër strategji qoftë edhe volume në kilometra, pra duhet të kesh akoma më shumë ti përkushtosh kësaj të pjesës qëndrueshmërisë në stërvitje, kështu që ishte më tepër diçka të përqendrohesh te shpejtësia në stërvitjen tënde, pra fokusi yt është shpejtësia. Gjatë pistës nuk janë kaq të gjata. Pra dhe unë bëj 3000 metra me pengesë, është gajme kryesore dhe 42 kilometra është goxha më shumë. Ndryshimi i madh. Unë kam marrë pjesë ishte 1 kilometra, okay, jam sportiste, le të themi, e vendosur, po jo siç është gajimi kryesore për cilën unë edhe stërvitem më specifikisht. E qartë. Po që është kjo adrenalina kur ti merr pjesë në një kompeticion, pastaj futet adrenalina pavarësisht se ti thuaj që nuk do vrapoj kaq shpejt, thjesht ta përshkruaj si distancë, të rëmben edhe ke edhe këtë pjesën që pse është kaq e rëndësishme që dhe njerëzit të japin zemër qoftë gjatë rrugës edhe ti. Pa diskutim. Ishte gare e fortë në Prishtinë. Dhe rezultoi me rekord. Po, ishte gare e fortë? Ishte gare e fortë sepse vinë dhe sportistë ndërkombëtar kryesisht nga Kenya. Kisha vajza nga Kenya, ishin 4 vajza. Por që Në përgjithësi ato janë shumë të forta në atletika, po jo. Sidomos për distancat e gjata, kanë dhe Etiopi spikasin gjithmonë. Okej, nuk do të nuk vjen niveli le të themi më i lartë sepse kërkojnë këto maratonat ende më të mëdha që ndoshta kanë premio ende më të mëdha, kështu që po prap janë nivel shumë i mirë. Bukur. Urime për rekordin, sa ishte edhe një herë? 2 ore 35 minuta e 11 sekonda. 2 ore 35 minuta e 11 sekonda. Që pretendoj përsëri ta thyej në pasdite, domethënë në maratonin e Tiranës. Që ta thyesh në maratonin e Tiranës. Bravo. Kjo ne do jemi me ty dhe do të ndjekim gjithkohës aty.